Në këtë ditë të rëndësishme për vetë gratë shqiptare dhe jo vetëm, një pjesë e tyre, përfaqësuese të flotës detare, kanë vizituar nga afër qendrën e zhvillimit rezidencial Durrës. Të shoqëruara nga nën kolonelja Leti Sula, i kanë dhuruar fëmijëve disa momente të bukura. Jo vetëm që kanë dëgjuar nga afër dëshirat e fëmijëve me aftësi ndryshe, por këto gratë të hekurta janë bërë pjesë e lojrave që fëmijët kishin përgatitur për mysafirët. Sula tregon për mikrofonin ton se dëshira për t'i takuar këta fëmijë ka qenë e madhe. Kjo vizit vjen jo vetëm në kuadër të ditës së gruas, por edhe në 10 vjetorin e hyrjes së Shqipërisë në NATO, ka theksuar Sula ndër të tjera. Në kuadër të 10 vjetorit të hyrjes së Shqipërisë në NATO, në kuadër të 8 marsit, ne kemi vendosur që me personelin oficere dhe civile të forcës detare të kemi një ditë ndryshe. Erdhëm sot në qendrën e zhvillimit rezidencial në Durrës për të bërë një aktivitet me fëmijët e kësaj qendre. Punonjësit e qendrës së zhvillimit rezidencial në Durrës janë kujdesur që fëmijët jo vetëm të gëzojnë dhe argëtohen me të pranishmit, por këta të fundit i kanë mirëpritur me shumë dashuri, këngë dhe recitime gratë përfaqësuese të flotës detare.